Të paktën 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa dhjetra të tjerë janë lënduar për shkak të erave të fuqishme dhe shirave të rëmbyeshëm që solli uragani Harvey në Texas të SBA-ve. Autoritetet njoftojnë se bilanci i viktimave mund të rritet. Uragani goditi të gjithë vijën bregdetare, duke shkatëruar dhjetra shtëpi. Presidenti i SBA-ve Donald Trump nënshkroi një urdhër federal për fatkeqësinë natyrore për Texasin, ndërsa zyrtarët njoftojnë se të paktën 3800 banorë janë evakuuar, por ata shqetësojnë se ky është vetëm fillimi, pasi moti i pamëshirshëm dhe rreshtjet e dendura pritet të vazhdojnë për disa ditë me radhë. Guvernatori i shtetit Greg Abbott tha se vërshime dramatike vazhdojnë të janë shqetësim për zyrtarët, pasi shirat e rëmbyeshëm kanë vazhduar gjatë gjithë ditës së shtunë. Në disa zona rreshtjet e shiut kanë arritur deri në 50 cm, ndërsa kryetari i bashkisë Rockport pohoi se uragani ka shkaktuar shkatërime masive në shkolla, biznese dhe shtëpi. Mbi 300.000 banor kanë mbetur pa energji elektrike për shkak të stuhisë. Harvey është stuhia më e ashpër që godet Shtetet e Bashkuara në më shumë se një dekadë, duke sillë erë rashiu që shkojnë deri në 209 km/h.